Erion Velia i habit të gjithë, do të doja të kisha lulin ose... Erion Velia i ka komentuar dhe njëherë zgjedhjet. Velia ju shprese në 30 qershor, do të kishte dashur që të kishte përball kryetarët e dy partive kryesore opozitare, për një ballafaqim me atë që i kanë bërë vendit sipas tij. Unë do të kisha dashur, të kisha kryetarët e këtyre partive, ose Lulin ose Monikën. Do të kisha dashur ti mundi ata ose njërin ose tjetrin, më të fortin e partive përball. Do të kisha dashur të kisha përball Lulin dhe Monikën dhe t'u jepnim një leksion qytetar që nuk kemi harruar atë që i kanë bërë vendit. Do të ishte mirë të ballafaqoheshim, ka thënë Veliaj.